Çfarë dënimi thot ka ajo motër që e ka pasur mbulesën e tani thot e ka hek. Ajru nga zët. Krejtë të sevap, që e ka fitu, që e ka pas bëlesin, e ka hjek, e ka humbë, s'ka më sevap. Dhe ru nga zët, veqa mërë të gjunahë e harame, për më s'me thonë nëse ka më hu krejtë së takë fërë Allah. Likështi e madhë është e punë. Me bu njëri një fanë, se hovë një këtë gjahë pas të me hjek. Ku është arsia më i motër e dashën? Ku është arsia? Laj, laj. Ku është arsia që të hjek është? Mërtit i burë nana, baba, le të bërtet mëre. Le të bërtet, pa tha pak mëre, për namë nuk bërë që bërtet. Pa së bërtet, diku nalët aji. Diku nalët. Pa e për të bërtet edhe për dynja, le të bërtet për din. Sa e si bërtet për din, bërtet edhe për dynja. Ti për dynja për dëran, thu e kam burë, s'kam qare. Ase nana e baba për dëraj. Kër bërtet për din, thu s'pëm e dëraj. Dëro edhe për din, ose shope. Inshallah, Allah e drejton këtë motër. E këthau, Ibn Ushamin, Ibn Istighfar, Ibn Dawud, Allah Azza wa Jall, Sad Zadeka Motor, La ilaha illallah, La ilaha illallah, Sad Zadeka dhe puna shumë keq, Allah na drejtoft, e na mshiroft, Amin. E na shpëtoft, e tanë dhe në rrugën e drejtë dhe të vërtet, na dhe zoft, na qitë. Amin.